for Jacob. Vidi tu zero, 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 zero. Për një jetë të tilë, që shoni duroj gjithmonë i bekuar. Përse as një herë i gëzuar, përse jeta gjithmonë e teruar. Sa lufta për njës të varuar, sa diktator të luftë se në koma duke duar. Sa të varë për të varfruar, sa të humur të miruar. Sa femi pa nën pa babë, sa fërë e do që ke flakë. Kalojnë vitët të gjdo vjetë, a zhë në këpondë shonë me këtë jetë. Gjdo herë po afrohet një sekret. Një sekret që po shfaqet me tërmet. Sepse shumë gjinoj janë punë këtë jetë. Kalojnë vitët të gjdo vjetë. Si qeni duke parë dhe ju vetë. Kjo që pëndohë dhe kjo që pa frotë. Nuk ishtë lërë nga si një kërkuën vetë. Nuk ishtë lërë nga si një kërkuën vetë. Mëse mës të kam dhe i të jetoj. Mëse mës të kam dhe i të kërkoj. Mëse të të mjetë se në kua si jetoj. Mëse dhe me që të mund t'i shtë nëvoj. Mëse mës të kam dhe i të jetoj. Mëse mës të kam dhe i të kërkoj. Mëse të të mjetë se në kua si jetoj. Mëse dhe me që të mund t'i shtë nëvoj. Sa të smundë vdesin nga sida. Sa të smundë vdesin nga toksikomania. Sa njës të bëjnë me shumë pasui. Sa njës të varë përbojnë pa hongër pa pi. Sa njës lakonë për aldhët të vetë. Sa zemrat me nënave tona qajnë në këtë jetë. Sa njës kërkojnë të drejta të tyre. E krytonë përgjigjën e arrestime. Sa politikanë përlojnë me drëdi. Sa armë të me shera kalojnë në kupi. Sa njës u masakruan në Kosovë dhe Algjeri. Sa të ri, unë bën jetë të gjithë ta keni liri. Të gjithë kanë drejt të jetojnë. Të gjithë kanë drejt e i të kërkojnë. E edhe që me në vitin 2000. Ka shumë popu që jetojnë e mizuri. Sot në vitin 2000. Në shekullin 21. Shekullin 21. Përse mës të kam drejt të jetojnë. Përse mës të kam drejt të kërkojnë. Përse të të mjetë të se në kua së dojnë. Përse dhe me gjithë më në kishë të mdojnë. Përse mës të kam drejt të jetojnë. Përse mës të kam drejt të kërkojnë. Përse të të mjetë të se në kua së dojnë. Përse dhe me gjithë më në kishë të mdojnë. Come